Kryeministri Edi Rama ja ka dalë që ta duan më shumë në Serbi se sa në Kosovë, që prej një jave veriu i Kosovës është ndezur flag për shkak të protestave të dhunshme kundër kryetarëve të rinj në komuna. Por ajo që ra në syrë se kryeministri i vendit ton tha asnjë fjalë të mirë për Albin Kurtin, por vetëm e ka sulmuar. Rama është munduar të tregohet sikur mban kraunën e SBA-s dhe përgjegjësinë te kryeministri i Kosovës, ka mos lëshuar asnjë lloj kritike ndaj Aleksandar Vučić, por kjo gjë ka tërhequr edhe vëmendjen e mediave serbe, të cilat jo vetëm që i kanë dhënë Ramës, por e kanë bërë edhe lajm kryesor. Tanjuk, e njohur si një media proqeveritare, sot i ka dhënë zë fjalës së Ramës, i cili goditi Kurtin pas ultimatumit që dha BE. BE-ja nuk mund të ishte më i qartë. Vazhdimi i këtij mos plani absurd, duke vendosur policinë për të mbrojtur ndërtesat boshe, në cilat zyrtarët e zgjedhur nuk mund të hynë, dhe nga ana tjetër vendosja e trupave të ushtrisë për të kërkuar në kufirin e një vendi tjetër, nuk mund të ishte më veçkatruese dhe më pak evropiane, shkruan Rama. Për disa orë kjo deklaratë e tij ka qenë krye artikull tek Tanjuk. Më jashtë ka qenë portali Serbia Danas, i cili mban titullin Kurti i ka gabuar. Edi Rama goditi kryeministrin e një vendi fals, edhe Shqipëria i ktheu shpinën. Po ashtu jehon deklarata e tij ka bërë edhe në mediat ruse. Sputnik në gjuhën serbe i ka bërë jehon qëndrimit që mbajti sot Rama, përsa i takon tensioneve. Të njëjtën gjë kanë bërë edhe shumë portale të tjera. Vetë Rama të njëjtën e pranoi se gjatë gjithë kësaj situate ka pasur asnjë bisedë telefonat me Kurtin, ndërkohë që për serbët ai po i kthen shpinën Kosovës. Pra duket qartë tashmë se më shumë duan Ramën në Beograd se sa në Prishtinë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.